Në vorbulën e mendimeve që na sillën në përkryje, sidomos gjatë fundit, por edhe në fillim të vitit, janë edhe mendimet për marrëdhëniet tona me njerëzit. Kush jemi ne në raport me të tjerët, kush janë të tjerët në raport me ne? Sonte, nëpërmjet fjalimit shumë të shpërndar në plot faqe ndërkombëtare, do të përcjellim tek ju disa mesazhe rikujtuese për marrëdhëniet që rëndom mund të krijojmë apo veç se i kemi të krijuara në jetën tonë. Kur themi marrëdhënie, mos ju shkojnë në mendje vetëm ato dashurie, por edhe marrëdhëniet shoqërore, kolegiale e familjare. Të kemi marrëdhënie të shkoqitura në të gjitha aspektet me këdo që jeta na takon në vitin 2024, por edhe në vazhdimsi është për një mend esenciale. Asnjëherë mos i detyroni marrëdhëniet që të funksionojnë nëse nuk janë të dyanshme. Ndonjëherë është më mirë të ecni përpara se sa të mbaheni pas një personi që nuk e kupton se kush jeni ju në të vërtetë. Duhet të dalloni se thyeri zemrën tuaj në përpjekje për ta bërë një marrëdhënie të funksionojë. Ju nuk mund ta detyroni dikë që të kujdeset për ju. Ju nuk mund ta detyroni dikë që të jetë besnik ndaj jush. Ju nuk mund ta detyroni dikë që të jetë personi që ju nevojitet juve ta keni në jetën tuaj. E vërteta është që ndonjëherë personi që e dëshironi më së shumti në jetë është pikrisht ai njëjti person pa të cilin do të jeni më mirë, do të funksiononi më mirë, do të vazhdoni jetën më mirë. Duhet ta kuptoni se disa gjëra kanë për qëllim të vinë në jetën tuaj, por jo për të qëndruar përgjithmonë. Çdo gjë që bëni për ta shprehur dashurinë, duhet ta bëni me shumë kujdes. Të mos e humbisni veten duke u përpjekur të rregulloni atë që nuk duhet të ishte kurrë aty në radhë të parë. Ju nuk mund të dhuroni dashuri dhe përkushtim maksimal të dikush që nuk është gati t'ju a kthej dashurin që i jepni. E di që është e vështirë ta pranoni se ai person që ju e keni menduar si të rëndësishëm për ju, nuk është ai që mendoje se duhet të ishte. Dhe pa marë parasysh sa e vështirë është, duhet ta kuptoni fuqin e një raporti dyanshëm, sepse vetëm atëherë, përfundimisht, do të shëroheni nga marrëdhënia juaj e më parshme, dhe do të gjeni atë që keni dëshiruar për gjithmonë. E ardhmja juaj, tani do të sjellë një kuptim. Ani pse gjërat nuk funksionuan në marrëdhëniet e mëparshme, por mos toleroni një gjë, nëse një njeri në jetën tuaj ju bën të ndiheni si opsion, atëherë ai njeri kur nuk e meriton të jetë prioritet në jetën tuaj. Ju lutem, mos ndiqni kur dikë që nuk po ju ndjek juve. Faleminderit shumë, Zonja. Këto pra ishin fjalet me cilat e nisëm këtë libero sonte. Dhe në këtë pjesë të parë, sonte kam të ftuar një